Vëmendja e Bashkisë Shkodër për pastrimin e qytetit është përqendruar në rrugët kryesore në mënyrë që edhe sezoni turistik dhe fluksi turistëve që pritet të vizitojnë Shkodrën të ketë një pamje ashtu siç i ka hije qytetit e kulturës. Bashkia Shkodër në fakt në bashkëpunim me operatorin, i cili realizon shërbimin e pastrimit në qytetin e Shkodrës, realizon evadimin e mbetjeve në kontejnerët në qytet me dy frekuenca. Njerëzit i hedhin në mënyrë të shkujdesur, disa edhe i nxjerrin me dashje jashtë kontejnerëve. Fakt Bashkia Shkodër në bashkëpunim me operatorin realizon shërbimin e pastrimit, por është e domosdoshme që të kemi bashkëpunimin e gjithëve. Një fenomen të tillë e hasë dhe firma e pastrimit. Për ne është një sfidë që ta kthejmë qytetin në vendin ku i takon edhe të ketë një imazh sa më të pastër, por kur ka raste të tilla, fatkeqësisht edhe në raste kur ka erë ose në disa raste tjera për shembull, që kutijat dhe çeset hapen nëpër qytet, krijojnë një problem shumë të madh dhe duket një imazh jo i bukur. Nga 1 maj Bashkia Shkodër ka shtuar punonjësit të mirëmbajtjen e pastrimit në territorin e qytetit të Shkodrës, ndërkohë që vëmendjet shtuar do t'i kushtohet zonave turistike në qytetin e Shkodrës, në plazhin e Vilipojës dhe në zonat e tjera përrreth.